Me thoni kur t'jeni gati. Jo, po tha dikush që jemi në rregull. Mirëdita të gjithëve. Atëre, në lidhje me ecurinë e deritanishme të procesit zgjedhor, kemi këtë informacion, ka përfunduar tërësisht numërimi dhe vlerësimi i fletëve të votimit për subjektet zgjedhore, parti politike, koalicion dhe kandidat pavarur në 4.922 qendra votimi nga 5.199 në total. Ka përfunduar tërësisht procesi numërimi dhe vlerësimit të fletëve të votimit për parti politike, koalicione dhe kandidatët e pavarur për qarqet Shkodër, Lezhë, Kukës, Fierë, Elbasan, Gjirokastër, Korçë, Dibër, Berat edhe Vlorë. Për dy qarqet e tjera, Tiranën dhe Durrësin, procesi ka përfunduar në 11 VNV, pra në 11 qendra të numërimit të fletëve të votimit, dhe është ende në proces në 13 të tjera, ose në total 270 qendra votimi. Procesi numërimit të votave për kandidatët ka përfunduar në 12 vendet numërimit dhe ka filluar në 23 vende numërimit të tjera. Pjesëmarrja në zgjedhje pas përfundimit të numërimit të fletëve të votimit për 4.922 qendra votimi është 45.72% zyrtare, që është e barabart me 1.551.921 zgjedhës, pra votues, ndër 3.393.728 zgjedhës në listat e këtyre qendrave votimi të cilat kanë raportuar, pra pa 270 qendra votimi. Bazuar në sa më sipër, rezultatet paraprake të zgjedhjeve në rang vendi janë: Partia Socialdemokrate ka marrë 2.24% të votave ose 3 mandate. Partia Balli Kombëtar ka marrë 0.13% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Partia Lëvizja Demokratike Shqiptare 0.30% të votave të vlefshme, 0 mandate. Partia Bindja Demokratike 0.53% të votave të vlefshme, 0 mandate. Aleanca Bashkimi Popullor Emigracioni, Ora e Shqipërisë, Ora e Shpresës dhe Konservatorët 0.09%, 0 mandate. Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë 6.85% të votave të vlefshme dhe ka marrë 4 mandate. Partia Nisma Thurje ka marrë 0.64% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Partia Lëvizja e Re 0.24% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim, koalicioni, ka marrë 39.20% të votave të vlefshme, barës me 59 mandate. Partia Aleanca Demokracia e Re ka marrë 0.20% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Partia Lëvizja për Ndryshim 0.45% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Dhe Partia Socialiste e Shqipërisë 48.67% të votave të vlefshme dhe 74 mandate. Kandidatët e mbështetur nga zgjedhësit: Bojken Abazi 0.17% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Votat e kandidatëve të mbështetur nga zgjedhësit nuk janë vota në rang vendi, por janë votat në qarqet ku ata kanë kandiduar. Elton Debreshi 0.04% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Ilias Sheo 0.03% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. 0 mandat, pra nuk ka marrë mandat. Kreshnik Merxhani 0.01% të votave të vlefshme, nuk ka marrë mandat. Pal Shkëmbi 0.01% të votave të vlefshme dhe nuk ka marrë mandat. Sipas qarqeve, mandatet janë: në Berat, Partia Demokratike,
Alianca për Ndryshim, pra koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, ka marë 2 mandate, Partia Socialiste ka marë 5 mandate. Për qarkun Dibër, koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marë 3 mandate, Partia Socialiste 2 mandate. Për qarkun Durrës, koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marë 6 mandate, Partia Socialiste ka marë 8. Për qarkun Elbasanit, koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marë 6 mandate, Partia Socialiste 8 mandate. Për qarkun e Fierit, Lëvizja Socialiste për Integrim ka marë 1 mandat, 6 mandate i ka marë koalicioni Partisë Demokratike Alianca për Ndryshim dhe 9 mandate i ka marë Partia Socialiste e Shqipërisë. Për qarkun Gjirokastër, koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marë 1 mandat, Partia Socialiste e Shqipërisë ka marë 3 mandate. Për qarkun Kukës, koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marë 2 mandate, Partia Socialiste e Shqipërisë 1 mandat. Për qarkun Lezhë, koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marë 4 mandate dhe Partia Socialiste e Shqipërisë 3 mandate. Për qarkun Shkodër, Partia Socialdemokrate ka marë 2 mandate, Lëvizja Socialiste për Integrim 1 mandat, koalicioni Partisë Demokratike Alianca për Ndryshim ka marë 5 mandate dhe Partia Socialiste Shqipërisë ka marë 3 mandate. Për qarkun Tiranë, Partia Socialdemokrate ka marë 1 mandat, Partia Lëvizja Socialiste për Integrim ka marë 2 mandate, Partia Demokratike, koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marë 15 mandate dhe Partia Socialiste e Shqipërisë 18 mandate. Për qarkun Vlorë, koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marë 4 mandate dhe Partia Socialiste e Shqipërisë ka marë 8 mandate. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po monitoron nga afër procesin e numërimit dhe të vlerësimit të fletëve të votimit për ato qendra votimi ku ky proces nuk ka përfunduar akoma. Ritheksoj se çdo vones në këtë proces nga grupet e numërimit dhe ose antarët e Komisionit Mesionar të Administrimit të Zgjedhjeve do të shoqërohet me sanksione administrative edhe penale nëse do të jetë rasti. Kanë vlerësimin maksimal pozitiv të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të gjithë ata numërues dhe komisionerë që e kanë përmbyllur me sukses të proces të lodhshëm dhe stresues nga pikpamja fizike dhe mendore. Ata pak numërues dhe komisionerë të cilët janë akoma në procesin e numërimit të fletëve të votimit e kanë gjithë mirë kuptimin e KQZ-s për ngarkesën dhe lodhjen e deritanishme, por ne nuk do të lejojmë asnjë vones të inxhinieruar për arsye subjektive. Nga ana tjetër, në lidhje me fazën e nxjerrjes së kandidatëve fitues, bëjmë dije se KQZ ka marrë të gjitha masat që ky proces të mos shndrohet në pazar elektoral. Cili do numërues apo komisioner që do të bëjë një vlerësim të fletës së votimit të ndryshëm nga sa është përmbajtja e saj, do të ketë përgjegjësi të rënd penale. KQZ disponon të gjitha regjistrimet filmike të procesit të numërimit dhe vlerësimit të fletëve të votimit për partitë politike, koalicione dhe kandidatët. Këto filmime do t'u vijnë në dispozicion subjekteve zgjedhor. Subjektet zgjedhor kanë detyrimin t'ja u japin këto filmime kandidatëve të tyre dhe për shkak të ngarkesës që mundet ketë KQZ në një rast të tillë, kemi menduar që fillimisht, jo kemi menduar, por është nga çdo pikpamje më gjetur që subjektet i marrin këto filmime dhe t'i ndajnë kandidatëve të tyre. Nëse ndonjë prej kandidatëve nuk do të jetë në gjendje që ta marrë këtë regjistrim nga subjekti që ai përfaqëson, është rasti që vi ta kërkojë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Në lidhje me vazhdimin e procesit
numërimit dhe të vlerësimit të fletëve të votimit tani në fazën e dytë për kandidatët, duke mirë kuptuar situatën e vështirë për shkak të lodhjes në të cilën numëruesit ndodhen dhe antarët e KZAZ-s ndodhen. Disa prej tyre janë prej rreth 3-4 ditësh që nuk kanë lëvizur nga vendi numërimit të votave. Rast pas rasti janë të autorizuar që të bëjnë një ndërprerje të këtij procesi që nuk duhet të jetë më shumë se 8 orë, për të rifilluar pastaj me procesin e numërimit dhe të vlerësimit të fletëve të votimit për kandidatët. Sikur se thash, ky proces është i siguruar dhe i garantuar nga çdo pikpamje, kështu që asnjë prej kandidatëve, pasi ke marrë shumë shqetësime në fakt dhe kërkesa nga ana e tyre në lidhje me atë se si do shkojë procesi tani i vlerësimit fletëve të votimit për kandidatët, të jenë sigurt dhe të qetë që vota e gjithë secili prej kandidatëve do të numërohet dhe do të vlerësohet. Faleminderit. Jo, s'ka gjë. Jo, vazhdo. Para prakisht duhet të them që të gjitha subjektet janë në të drejtën e tyre që për çdo lloj pretendimi që mundet të kenë në lidhje me procesin e numërimit, mundet të adresojnë sipas procedurave ankimuese në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Po tek saj, Kodi Zgjedhor ka përcaktuar që qoftë edhe pa shkak mund të hapen kutit e votimit të deri në 10% të qendrave të votimit për të bërë verifikimin e vërtetësisë së informacionit që ne kemi, të dhënave që ne kemi nga tabelat e rezultateve të bëra nga të përgatitura nga grupet e numërimit dhe KZAZ, në atë se çfarë ndodhet realisht. Nëse do tjetë rjedhoje një procesi ankimor dhe një vendimare që vjen nga shqyrtimi administrativ apo tjetër, është e mundur, nuk ka si lloj pengese ligjore, kuptohet bazuar në fakte dhe në prova, se a priori deri në 10% të fletëve të kutive të votimit mundet të hapen. Do të thonë pa patur asnjë lloj prove, asnjë lloj indicie. Po, pa tjetër. Bazuar në prova, dhe ne nuk mund të themi që shiko, kjo është e mbyllur, çfarë do të prove që të paraqesë një subjekt, nuk do ketë hetim administrativ dhe shqyrtim administrativ. Nëse nuk gabuj, kam thënë që shpresojmë që brenda një jave nga përfundimi i procesit të nxjerrjes rezultatit për partitë politike dhe koalicionet, brenda javës ne do të kemi edhe kandidatët fitues. Të paktën për këtë fazën e parë të nxjerrjes rezultatit që ka të bëjë me rezultatet për partitë politike dhe koalicionet, unë mendoj që praktikisht objektivin e kemi arritur. Teorikisht na mungojnë edhe 270 qendra votimi që shpresoj që deri në orën 24 ditës sotme ta kemi rezultatin edhe për këto 270 qendra votimi. Jemi duke monitoruar procesin dhe jemi duke shtyr ligjërisht procesin që të eci përpara. Ne
e ka rregulluar ligji që nuk mund të fillojë procesi i vlerësimit, i numërimit të fletëve të votimit dhe i vlerësimit të fletëve të votimit për kandidatët pa mbyllur procesi për partitë politike dhe koalicionet. Rastin konkret do parë se çfarë peshe ka në gjithë tërsinë e numërimit të fletëve të votimit dhe të nxjerrjes rezultatit për këtë qark. Në radhë parë është vendimarrja atyre antarëve të komisionit atje. Nëse ata nuk do marrin vendim, atëherë do të jetë një organ më i lartë që do vendosi. Po të presim se çfarë do vendosin ata në lidhje me këto 9 vota dhe pas po KZZ. Në dienin time, dje ka patur disa kërkesa në lidhe me disa pamje filmike që disponon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mbi procesin e numërimit. Ne kemi pamje filmike për të 92 vendet e numërimit të votave, të plota, për 92. Dhe besoj që ato pamje do të ndihmojnë shumë organin e prokurorisë, besoj unë, për të hetuar mbi fenomenet tila, por edhe për fenomenet të tjera që janë në kundërshtim me ligjin. Po ka patur shqetësime se në pikpamjet ligji nuk mund t'i konsideroj si ankimime, ndoshta është në vlerësimin e subjekteve se si çfarë forme zgjedhin për t'i prezantuar ato shqetësimet apo dhe ose ankimimet e tyre, por shqetësimet të tilla ka patur kryesisht nga kandidatë mbështetur nga zgjedhësit. Por edhe personalisht, po edhe si komisioner shtetëror për zgjedhjet, do t'inkurajoja dhe të shtyja që të kishte hetime të thelluara për raste të tilla. Si duket, në vesh të këtyre komisionerëve akoma nuk është lexuar mirë kodi penal. Faleminderit.